Historike për Kosovën sa përket menaxhimit pandemisë, për arsye se po im fazën kur edhe Kosova i bashkangjit e vendeve të tjera me marrjen e vaksinës dhe kjo është mënyra më e mirë për me fut vaksinën, me fut pandeminë në kontroll, por sigurisht që kemi ende kohë për me arritë kjo, prandaj edhe një herë po kërkojmë edhe ne për i bashkangjit me kërkesa që qytetarët të respektojnë masa, për arsye se respektimi masa do thotë shpëtim jetëve dhe njëkohësisht krijimi mundësive për futjen në kontroll të pandemisë COVID-19. U përmendën domun nuk ka pas realisht ka dilema dhe mbutë sot kur dhe kur do të marr vaksinën, përveç atyre që janë që se kanë kalu smundjen, këta që kanë kalu të ne një pjesë, e dini, dikun 80% mjekëve kanë kalu dhe dikun 40-50% infermierve e kanë kaluar smundjen dhe ka sigurisht që ata kanë me pas ndoshta mundësi që me marr një kohë më vonë, jo më njëherë, për aty se ju keni e dini që numri i vaksinave në këtë fazë është i kufizuar dhe qëllimi edhe atyre që këtë fazë dojnë mes me marr, ka më qenë më dhon hapësirë atyre që kanë prioritet më shumë që se kanë kalu smundjen. Por nuk ka pas hezitime nga asnjë koleg për mes marr vaksinë. S'ka domon reaksion, domon ka marrë disa koleg tjerë kanë marrë domon, e kanë marrë disa koleg tjetë gjatë javës janë vaksinuar në Kukës, një pjesë e tyre nuk kanë pas reaksion përveç ndonjë reaksioni të lehtë që janë reaksione normale të vaksinave edhe vaksinave tjera.